Përshëndetje shenjë dashit, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj, muaj i ri, kismet i ri, javë e re. Të gjitha të reja, uroj që vërtet çdo gjë të eci mirë kësaj jave. Nuk harroni like, follow, share, kjo as i bëhet fjalë. Gjithashtu na ndiqni në kanalin tim në YouTube, Zodiac Oracle dhe aty. Për momentin jam postuar vetëm 6 shenjat e para, të tjerat pasojnë. E gjeni veten aty sido që të jetë, pra informohuni për ato çka muaj ka rezervuar për shenjën tuaj, të ndara me 10 ditë që keni më se të detajuar, dhe për parashikime në privat nuk harroni të na shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj, dhe gjithashtu mund të bëni subscribe për pyetje specifike brenda muajit, keni mundësinë të më drejtoheni dhe t'ju jap përgjigje sa herë të doni në këtë lloj forme dhe mënyre. Atëherë, si nis muaj normale, sepse muaj si nis java do thosha. Si nis java? Java nis me shqetësime. Po, shqetësime fillon java për ju. Kjo më tepër çfarë të them tani? Janë çështje të cilat ende nuk i keni zgjidhur. Domethënë e hëna ju gjen akoma në ato mendime dhe meditime të tipit ja dhe kjo s'u bë, ja dhe s'u zgjidh, po kësaj si do ja gjej anën, po këtë si do ta rregulloj. Dhe gjithashtu vjen re edhe ndoshta probleme që mund të dalin aty nga içi, ku nuk ishin dhe t'ju vën përsëri në mendime, mbase diçka menduat se zgjidh, por në fakt duket se nuk e keni zgjidhur ende. Pra, sido që të jetë dita e hënë ju gjen ende të menduar, ende në vështirësi e si për situata që nuk po ua gjeni dot zgjidhje, nuk do thosha merrni gjërat me qetësi edhe mos u trysnoni kaq shumë. Çfarë është për të zgjidhur do zgjidhet, çfarë është për të ardhur do vi, por që sido që të jetë nesër nuk favorizon dita për të pozicionuar, për të marrë vendime të rëndësishme, thjesht lërini gjërat të kalojnë ashtu siç kanë për të kaluar. Për sa i përket ditës së martë, pastaj ditën e martë, ja, shko se ndryshojnë ditët menjëherë, nga atje ku s'di se ku jam, shiko se ku fitoj pastaj edhe s'di se çka kam. Nëse sido që të jetë çështja është që këtu dita e martë është një ditë e cila favorizon shumë të ardhurat, fitimet, përmes punës, përmes investimeve, përmes ideve që do të keni, çfarëdo lloj gjë që do të investoni ditën e martë, duket se ju del në një fitim shumë të madh, dhe kjo nuk ka fjalë për të ndalur shumë, thjesht fitime të mëdha, thjesht për fitime, sukses, arritje në çdo fushë të jetës tuaj. Kjo gjë është e mundur ditën e martë. Pra, përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur keni mundësinë të largoni nga jeta juaj dhe ato pak gjëra të cilat e kuptoni dhe vetë shumë mirë që nuk ju ndihmojnë të ecni përpara, nuk ju ndihmojnë të përparoni, qoftë kjo një lidhje e mbaruar, e ngecur, e përfunduar, një ide që nuk ju nevojitet më, një qasje që keni ndaj një situate që nuk ju çon dhe gjikundi, pra thjesht duket se duhet ishni dorë nga diçka që nuk ju duhet, nuk ju bën më punë, nuk ju shërben më, dhe prej andej në vazhdim pastaj fillon një jetë e re me mundësi të reja. Pra është ky momenti i fundit që do shqetësoni për diçka që nuk ka vlerë më. Okej, dita e mërkur. Aty mbyllni hesapet tuaja me çfarëdo gjë që s'ju duhet më dhe vazhdoni pastaj përpara ashtu sikurse duhet. Përsa i përket ditës së enjte, përsa i përket ditës së enjte, shumë prej jush nuk e din nëse keni planifikuar një farë udhëtimi apo do të planifikoni një udhëtim, mund të ketë të bëjë edhe me pushimet e verës, mund të ketë të bëjë edhe me një dëshirën tuaj shumë të madhe për t'u larguar diku në një vend tash të huaj, ka të bëjë gjithashtu, është shumë mirë më saktë, ose sa thua favorizon shumë kjo dita e enjte edhe çfarëdo gjë që ka të bëjë me tregtinë, çfarëdo gjë që ka të bëjë me turizmin, çfarëdo gjë që ka të bëjë me paran. Kështu që unë do thosha përdorni trurin, përdorni intuitën, përdorni çdo lloj mundësie që keni për fitim, sepse duket se ju del shumë mirë. Por ajo çka vihet re gjithashtu ditën e enjte është se kemi këtu një tendencë për ta nisur nga e para, për të nisur një udhëtim të ri, një jetë të re, e cila duket se ju del edhe shumë mirë. Domethënë këtu fillon një jetë e re në përgjithësi. Në veçanti favorizohen shumë turizmi, tregtia, iniciativa, proces të menduarit, i të eksploruarit, udhëtimet në përgjithësi dhe gjëra të tilla duket se favorizojnë shumë ditën e enjte. Pra, përsa i përket ditës së premte, ditën e premte të lirë të bëni çfarë të doni, urani ju jep lirin të bëni çfarë të doni, sjell në rrugën tuaj mundësi të cilat duhet të shfrytëzoni, vit të papritura, dhe të papriturat nuk janë gjë tjetër veçse surpriza pozitive të cilat janë në favorin tuaj, dhe në favorin tuaj në çfarë mënyrë ju japin mundësinë të jetoni të lirë prej këtej në vazhdim, të merrni frymë dhe të planifikoni ndryshe hapat tuaja
drejt lirisë, çfarëdo lloj mundësie që ju vjen në jetën tuaj ditën e premte, mundoni ta shfrytëzoni në maksimum. Do të jenë pikërisht këto lloj mundësish ato të cilat do bëjnë diferencën në jetën tuaj. Përsa i përket ditës së shtunë, tejet emotive dita e shtunë për ju, sidomos nëse puna ju lit me një peshk, me një gafor ose me një akrep, këto janë shenjat të cilat do zhvillojnë shumë botën tuaj të brendshme, do ju bëjnë të mendoni dhe të ndjeni gjërat. Ndryshe, pra me këto shenja do përjetoni ndjesi shumë të forta, të cilat të kanë për të ndryshuar totalisht dhe rrënjësisht, ose pastaj jeni ju që keni ascendentin në shenja të tilla dhe emocionet tuaja ndryshojnë dhe botkuptimi juaj ndryshon dhe ndryshe prej këtej në vazhdim do i ndjeni gjërat. Do thosha besojeni intuitës tuaj ditën e shtunë. Besojeni intuitës tuaj sepse nuk do gaboni. Por çështja sidomos që ka lidhje të bëjnë me sentimentin, nuk do gaboni. Përsa i përket ditës së diel tani, dita e diel është një ditë rezistencë, ose ta thuash një ditë ku ju çdo gjë ju thot es përpara dhe dil aty jashtë dhe kërko çka është e drejta jote për ta kërkuar, por nga ana tjetër ju duket se jeni goxha të tërhequr, nuk doni të merrni pjesë në aktivitete shoqërore ju e jo njerë, por në asnjë gjë e cila ju përfshin, qoftë një bisedë, qoftë një situatë, çfarëdo gjë qoftë, jeni tejet të lodhur sa për tu angazhuar me çështje të tilla ditën e diel, sido që të jetë kjo tendenca juaj për të qëndruar larg problemeve dhe larg situatave, duket se do të rezultojë dhe në fitoren tuaj më të madhe. Pra do i shpëtoj nga situata të këqija vërtet. Kështu që shumë që do jeni të tillë ditën e diel, sepse duket se ju del për më mirë, domethënë, të mos përfshiheni se sa të përfshiheni situata të caktuara. Kështu pra java për ju. Përshëndetje shenjat Demit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tim në YouTube, keni aty parashikimet e përgjithshme të muajit, pak a shumë se çfarë do ndodhi, çfarë do shohim. Keni dhe parashikimin për shenjën tuaj, kështu që shkoni, dëgjojeni dhe komentoni, se doni bëni, domethënë mirë do ishte edhe na komentoni në ato ndonjë gjë, të kemi dhe ne parasysh se ku duhet të korrigjohemi apo ku duhet të jemi më mirë apo nuk e di. Gjatë të tilla, mos harroni të bëni subscribe, like edhe të aktivizoni zilën si do të jetë postimet të radhës do pasojnë edhe aty. Për parashikime në privat më shkruani tek linku që keni në bio, ndërkohë që nëse keni dëshirë për më shumë pyetje dhe përgjigje brenda muajit, mund të bëni një abonim mujor që jep këtë mundësi. Atëherë, nis java për ju me drejtimin e vetë jetës tuaj që e keni ju vetë në duart tuaja. Do me thënë, jeni vetë zot, vetë shkop të jetës tuaj, ju lidhni, ju zgjidhni si do doni i bëni gjërat, ditën e hënë nuk ka pengesa, nuk ka vështirësi, ato çka doni të arrini e arrini vetë. Për ju që jeni femra, ju lidh puna shumë me bashkëshortin tuaj ose me personin me cilin bashkëjetoni, këtu po prisni që ai të marrë një vendim dhe me sa duket e merr këtë vendim, shumë prej jush do të mund t'ju bëhet një propozim për një bashkëjetesë ose për një martesë fejes, sido që jetë nëse ka qenë ndonjë situatë e krijuar brenda familjes, duket se kjo zgjidhet nga ky krye familjari, ta themi kështu, që po. Ditën e hënë ju që jeni meshkuj mund të zgjidhni vetë problemet tuaja, ju që jeni femra, duket se ky mashkull jetës tuaj pozicionohet, merr pozicionin që i takon edhe e zgjidh situatën. Të paktën kështu na rezulton dita e hënë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është ditë shumë e bukur përsa i përket punës, karrierës, profesionit në vija të përgjithshme. Këtu ju pret një sukses shumë i madh, dhe me sa duket është edhe i merituar. Këtu meni merita, këtu meritat mund të jenë jo thjesht lëvdata, por mund të jenë edhe shpërblime ekonomiko-financiare. Këtu një çështje që mbase kishit të pazgjidhur në çështje pune duket se zgjidhet, ju që keni qenë pa punë për një kohë të gjatë duket se lajmëroheni se do filloni punë diku. Por është edhe momenti ku gjatë ditës së martë keni mundësi të zgjidhni çështje të rëndësishme institucionale, domethënë çfarëdo lloj gjëje që ka ngecur në përzyra, duket se ky person, ky i cili mbar këtë lloj peshe të rëndësishme, pra është person zyrtar, duket se vjen dhe ju komunikon lajmin e lumtur se shikoj se ja dolet, është aprovuar kërkesa juaj ose ai dokumenti që prisje ose që kërkoje ja ku e ke, e gjëra të tilla domethënë. Të tilla gjëra ka dita e martë për ju. Përsa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë bëni kujdes nga veset, bëni kujdes nga gjithçka kthehet nga e kaluara ose kthehet si dënim, në formën e dënimit,
Pse them këtë gjë? Sepse pikë së pari kjo është letra e tundimit, okay? Do të thënë kjo tregon që do të tundoheni shumë ditën e mërkur pjesa më e madhe prej jush, me si persona që më të kthehen nga e kaluara juaj, ju vetë me vesat tuaja dhe me ato fiksimet që keni, nuk është moment për të humbur më kohë, nuk është moment më për të kthyer kokën mbrapa, është moment për të ecur përpara. Kështu që ky është pikërisht momenti gjatë ditës së mërkur ku ju i lani sapet me persona të tillë njëherë për gjithmonë, nuk i lejoni më situata të tilla t'ju prekin, t'ju ndikojnë dhe t'ju ja bëjnë jetën çord. Pra, në një marrëdhënie ekzistuese ku jeni nuk përfshini një person të tretë, ose nëse ai është vërdall, ju i thoni stop me kaq, dua të kem të bëjmë me ty, pra ky është vesi. Mund të ketë të bëjë me një substancë ju konsumoni, mund të ketë të bëjë me një vesë të tipit kumar, nëse e luani dhe e keni parasysh kur kthehen, thoni jo, po kjo gjë kthehet përsëri dhe ju tundon, është tundimi pra, por mund të jetë edhe një problem psikologjik, domethënë tip psikoze që me të cilën po luftoni, por që paranoje, që her pas here vjen dhe ju gjunjëzon. Unë them se këtu vetë e keni vete në duar tuaja edhe mos bini pre këtyre as personave, as situatave, okay? Dhe as ndjesive psikologjike, le të themi. Përse i përket tani ditës së enjte, jemi në të njëjtën linjë, me të kujdes ditën e mërkurit dhe ditën e enjte, sepse vjet re mashtrimi, vjet re gënjeshtra, vjen re personat që duan të fusin në kurth. Ndaj dhe bëni shumë kujdes, do mos në ambientin e punës dhe në çështje personale, bëni shumë kujdes me personat të cilët ju njohin, i din aftësitë tuaja, i din edhe të metat tuaja dhe pjesë më të madhe të rasteve i përdorin për benefit dhe fitime të veta. Këtu nëse do të jeni mjaftoshëm të zgjuar, mjaftoshëm të shkathët që t'u merrni në kthes, ju lumt. Por që po, bëni kujdes ditën e mërkurë dhe ditën e enjte nga gjëra të tilla. Dita e premte tani, ditën e premte keni mundësinë të njihni veten për atë çka realisht jeni, aktivizoni dhe lartësoheni, si ta thosh, aktivizoni aspektin tuaj më të lartësuar dhe dërgjegjen tuaj më të lartë dhe këtu sa thuash edhe ju vetë lartësoheni si individ. Kuptoni se çfarë kapaciteti keni, kuptoni se çdo gjë nis nga ju dhe përfundon tek ju. Pra është momenti ku çdo gjë kuptoni se keni ju vetë në dorën tuaj dhe kjo gjë ju pëlqen. Pra do vinë në mënyrë të tillë situatat të ndërthurura dhe të sistemuara në jetën tuaj se që do kuptoni pikërisht se gjë që po ju them që fali jush mund të realizohet çdo gjë dhe fali jush mund të shkatërrohet gjithçka, por këtu jemi më tepër në realizim pra ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë shumë prej jush mund të ndihen të tillë, do me thënë që kanë humbur lojën në terrenin e tyre, që nuk kanë më shpresë, që nuk ja vlen më të kthesh ose nuk guxojnë më të kthehen sepse kanë frikë refuzimin, e me radhë, do me thënë shumë të fragmentuar, shumë të lodhur dhe shumë të dekurajuar, sa thuash, jeni ditën e shtunë, sidomos për situata në të cilat nuk e keni më ju kontrollin, ose thjesht do të përjetoni situata që kanë lidhje me të kaluarën ose mund të lindi një debat në çift i cili ju kthen shumë pas në kohë dhe ju kujton situata të cilat nuk doni të kujtoni. Por sido që të jetë e tillë është dita e shtunë. Përsa i përket ditës së diel, pastaj flini gjumë se përmes ëndrave merrni vesh ato çka duhet të merrni vesh, domethënë duket se gjitha mesazhet, gjitha zgjidhjet e problemeve tuaja burojnë nga ëndrat ditën e diel, zgjidhja e tyre. Ndaj edhe së thuash keni besim tek ëndrat tuaja, keni besim tek mesazhet që ato po ju përcjellin, sepse aty fshihet edhe zgjidhja e një problemi tuaj aktual, ose nëse nuk është zgjidhja e një problemi, është paralajmërimi se po intuita juaj ka të drejtë dhe po dikush po ju mashtron, po ju gënjen, do t'ju bëj keq dhe ajo del në ëndrat tuaja. Okej, por edhe nëse se keni nevojë për një orientim të tipit ta bëj të mos e bëj dhe kjo del përmes ëndrave tuaja dhe ju ndihmon jashtëmase shumë në vendimarrjet tuaja. Përshëndetje shenjë binjakëve, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, jemi përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Nuk harroni të bëni like, follow, share. Parashikimet e muajit janë tashmë në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle. Shenja juaj është atje, mund të shkoni ta dëgjoni, të informoheni. Fundja është më së përcaktuar dhe më së qartësuar për secilin dietësh me radhë. Këtu për të rezervuar takimin tuaj më shkruani tek linku që keni në bio dhe nëse se keni nevojë për thjesht pyetje përgjigje gjatë muajit, mund të bëni një subscribe. Atëherë, muaj, jam fiksuar te muaj se me ato po merresha parashikimet e muajit dhe më kanë mbetur atje
Atëre, Java nis me, po, çështje familjare, çështje pronash, të cilat mund të shfrytëzoni shumë mirë. Domethënë, nuk e di një bisedë rreth këtyre gjërave nesër ka për të qenë shumë produktive dhe shumë fitimprurse do thosha, në të shprizëm. Atëherë ju që keni një pronë dhe do ta shfrytëzoni, duket se me një lajm se e keni mundësi ta shfrytëzoni këtë gjë, ose statuash jo vetëm që shfrytëzoni këtë pronë, po edhe dilni me fitim ekonomiko-financiar. Pra, çështje prone, çështje banese, çështje familjare, janë ato të cilat nesër do të tërheqin vëmendjen tuaj dhe statuash live që do të merrni ose situatat që do të zhvillohen do të kenë më tepër të bëjnë me çështje të tilla. Gjithashtu vjet re një farë mundësie për një shpërngulje, nëse do të shpërnguleni për një shitblerje banese dhe për një ndorim edhe pse jo lagjeje, nëse do lëvizni, do shpërnguleni. Por që pjesa më e madhe them se qëndrojnë te kjo shfrytëzimi një prone dhe lajmet që do të merrni, pra që do të shfrytëzoni atë pronë ta zëm për ta dhënë me qëra apo për qëra ditore apo çfarë do gjë qoftë, duket se lajmet që do të merrni nesër lidhje me këtë gjë ju favorizojnë, madje ju ndihmojnë që të shtoni të ardhurat tuaja. Shumë mirë, shumë bukur. Për sa i përket ditës së martë, këtu më tepër jam të fokusuar në çështje personale, të tipit ju që jeni femra. Shko, këtu jemi në një dashuri domethënë platonike, si ta thuash. Këtu më tepër e mendojmë personin, por nuk e dimë se personi na mendon ne, po pastaj po na mendon po pse se e hapin. Atëherë këtu duket shumë qartë që ju që jeni meshkuj e keni një femër në mendje dhe ju që jeni femra e dini që ky mashkull ju mendon, por nuk po merret një hap, nuk po hidhet një hap serioz, nuk po guxohet të hidhet ky hap dhe mbetet thjesht në plan mendor. Unë do thosha ose një rapal ose pala tjetër, nëse jeni të interesuar për dikë, shkoni shprehani mendimin tuaj dhe sa thuash ndjenjat që keni ose pëlqimin që keni ndaj këtij personi. Është më mirë kështu se sa të rini thjesht ta mendsoni se më mendon, s'më mendon, do bëhet as do bëhet. Një person i cili përket së kaluarës tuaj, po ju mendon, është e vërtet, por thjesht nuk e ka guximin të kthehet dhe më mirë s'po kthehet sepse do e ndërlikonte situatën. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, këtu vjen re shumë mundësi të mira fitimi për fitimi ekonomiko-financiar pikë së pari, statusi së dyti, do me thënë i bie që në ambientin tuaj bëni popullor, fitoni famë, keni mundësi të përmirësoni të ardhurat tuaja, shtohen të ardhurat tuaja dhe mirëqenia në vija të përgjithshme. Ju që jeni meshkuj duket se kjo është mundësia juaj. Në qoftë se keni gjetur një femër, domethënë të tillë që është kaq super, domethënë se është letra më e bukur që më duket që përfaqëson femrën, atëherë mbajini fort sepse nuk do gjeni më tjetër si kjo. Dhe ju që jeni femra duket se dhe në jetën personale, përveç asaj profesionale, keni për të gëzuar për këtë në vazhdim. Gjithashtu vjet re se shumë prej jush mund të merrni vesh ditën e mërkurës, do bëni mami, babi, prindër në përgjithësi, sepse është letra e mamësisë dhe favorizojnë shumë profesionet që kanë të bëjnë me të bukurën, me estetiken, me të tilla gjëra. Tani nëse doni të bëni ndonjë ndërhyrje, ndonjë ndryshim në pamjen tuaj, edhe kjo është e mundur ditën e mërkurë. Përsa i përket ditës së enjte, këtu bini çift, do të thotë dita e mërkurë, dita e enjte ju do të çift, sido që të jetë, dhe ka shumë mundësi që shumë prej jush të kaloni një bashkëtesë, në një fejes, të caktoni datën e një martese ose të keni fatin e madh të përmes një njohjeje të arritni të keni një lidhje serioze. Prej këtej në vazhdim. Përsa i përket tani ditës së premte, ditën e premte bëni kujdes sepse duket sikur jeni në vëzhgim me sipër, duket sikur personat caktuar ju vëzhgojnë edhe masin çdo hap tuaj, çdo lëvizje tuaj, çdo gjë që ju bëni, domethënë duket sikur jeni në tamam sikur se tash në vëzhgim. Ndaj edhe nuk i bëni këtu të qarta ato çka doni të realizoni, mbani larg syve të kureshtarëve, sikur se ju thënë gjithmonë ato objektivat tuaja, planet tuaja, sepse nuk ju le verdisje të merren edhe vesh, pra jeni pak sekretiv sepse ju del mirë, sepse duket sikur gjithë kanë syt kundrejt jush. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë arrit ekuilibri, më në fund bëni diferencën në jetën tuaj. Ditën e shtunë keni mundësinë të arrini që të si mendore të ekuilibroheni fizikisht dhe shpirtërisht dhe emocionalisht dhe është dita ku si ta thuash arrit ajo diferenca. Është ai momenti ku thua e bëra diferencën në jetën time, arrita të bëja kalimin nga një situatë e keqe në një situatë super situatë, me thënë. Kështu që këtu keni mundësinë të idhni pas krave ç'a ishte dhe të bëheni gati për një të ardhme të re shumë të bukur.
Ndërkohë që ditën e diel do thosha bëni kujdes mashtrimet. Do të thonë ditën e diel vjet re që ka persona që duan t'ju mashtrojnë, duan t'ju gënjejnë, duan të përfitojnë nga ju, ndaj dhe bëni shumë kujdes sepse këtu kemi të bëjmë me lojra të tilla. Tundimi do të jetë shumë i madh ditën e diel, pra kujdes në marrëdhëniet tuaja në çift ju që jeni në marrëdhënie serioze dhe kujdes në çfarëdo gjë që premtohet dhe ju thuhet sepse nuk është e vërtet dhe nuk i ka bazat e vërteta dhe është mashtrim. Kështu që bëni kujdes. Përshëndetje shenjë gafores dhe mirë se vini këtu në Zodiac Oracle përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj edhe këtë javë si çdo javë. Nuk harroni të bëni like, follow, share. Parashikimet e muajit i keni në YouTube, i gjeni aty. Dëgjojeni me kujdes sepse është një muaj vërtet i bukur, i rëndësishëm. Merrni informacionin tuaj sepse pse jo, aq detajuar sa e keni. Për parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio, duke qenë se këtu janë parashikime të përgjithshme gjithmonë, nuk e harrojmë këtë gjë, dhe gjithashtu në qoftë se doni më tepër fleksibilitet brenda muajit të tipit bëj pyetje marr përgjigje, atëherë mund të bëni një subscribe mujor. Mirë, pra, nis java me, bëni kujdes ju qeni femra me vjerën tuaj të mos kapeni, të mos krijoni probleme, sepse nuk ju leverdis ky moment, do me thënë nuk ju leverdis të kapeni me një femër të tillë, të dilni të humbura. Gjithashtu bëni kujdes të mos, nëse nuk keni e pror, po keni e prore, do me thënë duket që do e humbisni lojën edhe aty po t'ishte kështu. Kujdes me shpenzimet në vija të përgjithshme, kujdes me shpenzimet që mund të dalin papritur dhe që dalin brenda familjes ose për të zgjidhur çështje familjare ose që janë për persona të tillë, do me thënë mund të hyni në një debat shumë të madh brenda familjes vetëm për faktin se bashkëshorti për shembull nuk di t'i ndaj mirë rolet. Kush është roli njërës dhe kush është roli tjetrës femër në jetën e vet dhe duket se më tepër anon nga mami vet. Kjo do ju acaronte jashtëmase shumë. Gjithashtu bëni kujdes sepse kjo letër nuk përfaqëson vetëm vjerën, si nga njëra palë dhe nga pala tjetër, por kjo përfaqëson edhe femrën, personin e tretë në një marrëdhënie, kështu që bëni kujdes. O do përballeni me vjerën tuaj pjesa më e madhe prej jush, nëse keni marrëdhënie që keni mirë, ose me proren tuaj që ka tipare çik, ose pastaj kjo është femra tjetër edhe e merrni vesh të gjë edhe çfarë vjen pastaj nuk dua as ta imagjinoj. Tani, për sa i përket ditës së martë, ditën e martë favorizohet flirti, favorizohet dalit, favorizohet njohjet e reja për qeni vetëm, nis një lidhje e re, duke të më thënë që jemi duke nisur një marrëdhënie të re, një lidhje të re, si fillim është një flirt, është një pëlqim, por varet në qoftë se gjërat ecin mirë edhe mund të kthehet në diçka më tepër. Por sido që të jetë, dita e martë është dita ku fillon diçka e re në lidhje me marrëdhëniet tuaja në çift ose me një bashkëpunim. Se çfarë të ardhme ju do ketë, këto ta përcaktoj koha. Nuk e themi dot që tani. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur kuptoni se një pjesë mirë e juaj, se keni ngecur në kushtet ku jetoni, në kushtet ku punoni, pra jeta juaj është e ngecur dhe nuk doni më, ju ka ardhur maj të hundës. Dhe merrni vendimin e rëndësishëm që të lini çdo gjë atje ku e keni dhe të vazhdoni për më tej. Pra është momenti ku kuptoni se duhet bërë një lëvizje, kuptoni që këtu po të vazhdoni kështu në këto kushte do të merrni veten me qafë, ndaj edhe ka ardhur momenti ndryshimeve të mëdha. Do thënë ditën e mërkur, pjesa më e madhe dhe më mirë për ju kuptojnë se ka ardhur momenti i një ndryshimi të madh i cili do sillte më tepër stabilitet në jetën tuaj, por në qoftë se këtë ndryshime keni bërë ose këtë hape keni hedhur para pak kohësh, para muajit të kaluar ta zëm, atëherë i bie që këtu tani po stabilizoheni dhe kjo mund të ketë të bëjë edhe me një person që keni njohur gjatë muajit të kaluar, edhe me një vend pune që keni ndryshuar gjatë muajit të kaluar, dhe në përgjithësi me çfarëdo ndryshime që keni bërë, i bie që tani stabilizoheni. Nëse këto ndryshime ende si keni nisur, atëherë do i nisni dhe përsëri rezultati është i njëjtë. Përsa i përket ditës së enjte pastaj, ja ku jemi në fillime të reja shumë të bukura, doni udhëtime ju, doni biseda për një fillim të ri në një vend të ri pune, doni një shpërngulje, doni një çfarëdo gjë qoftë kjo nismë e re është, fillimi i ri është, mund të jetë një shtatzani dhe nuk është fare për të çuditur, është e gjitha juaja, është një ditë e cila nuk është se thjesht, si ta thuash, përfaqëson vetëm atë si ditë,
Është një ditë ku nisin ngjarje të reja në jetën tuaj, fillon të lëviz ndryshe jeta juaj, rrethanat ndryshojnë, kushtet ndryshojnë dhe gjithçka premton për një fillim të ri dhe për një jetë të re shumë të bukur. Pra, prej këtej në vazhdim, por gjithë kësaj dite shumë prej jush tash mund të merrni vesh se jeni shtatzëna, ose edhe mund të bëheni prindër, pra është dita që sillni në jetë një fëmijë dhe aty fillon një jetë e re, ose mund të jetë dita ku nis një marrëdhënie e re, një flirt i ri, ose është dita ku ndryshon jeta juaj sepse diku shpërnguleni dhe sjell kjo gjë një situatë re në jetën tuaj, sido që të jetë domethënë fillime të reja, dita e njëjtë. Për sa i përket pastaj ditës së premte, ditën e premte ja ku jemi. Është ndryshimi aty brenda, po sigurisht që po ecni përpara, nuk ka qenë lehtë, ka dashur shumë kurajo që të mblidhit veten edhe dhe forcat tuaja dhe të ecni përpara, por kjo gjë po ju del shumë mirë dhe po e vërtetoni këtë gjë dhe vazhdoni po edhe ditën e premte me këto nuanca ndryshimi. Tani këtu shumë prej jush mund të heqin dorë nga një marrëdhënie përfundimisht, ose e kanë hequr dorë nga një marrëdhënie përfundimisht dhe janë në po ato ujëra. Shumë prej jush mund të ndryshoni një ambient pune, shumë prej jush thjesht ndryshimet që bëni ditën e premte duket se dalin me shumë fitim dhe përfitim në një të ardhme afatgjat. Okej, domethënë është jeni pjesë e ndryshimit dhe ndryshimi po ju vjen për mirë. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë korrni ato çka keni mbjell dhe domethënë juve mua se jemi akoma në vjesht, çon ka, po punoni për të shkuar deri tek vjeshta. Atëherë jemi në verë vërtet, por si ta thuash, vazhdoni me punën siç e keni nisur sepse vjeshta ka për qenë fenomenale me sa duket për ju. Pra duket që pjesa më e madhe prej jush ditën e shtunë po mendoni akoma se si do të fuqizoheni, se si do të investoni, se si do të punoni më fort në mënyrë që të merrni ato çka duhet të merrni pastaj aty nga vjeshta. Pra planifikimet tuaja ju çojnë në vjesht, por mendimi është tek procesi i punës. Dhe përsa i përket ditës së diel, tani çfarëdo lloj gjë fati sjell është dora e fatit dhe ne nuk mund të kundërshtojmë. Mirë priteni se të jetë mirë, të jetë e keqe, kush ka bërë gabime do përballet me gabimet që ka bërë, kujt i ka rënë më qaf, do shikoj se të tjerët bien para syve të veta, domethënë, duke qenë se ju lartësojeni dhe të tjerët pësojnë ato çka duhet të pësojnë. Sido që të jetë çfarëdo lloj gjë që duket si një shkatërim në jetën tuaj, si nuk e di, një shkatërim apo një disfat apo një shok apo nuk e se çfarë, do të për një arsye më madhore dhe do kuptoni këtë në plan afatgjat. Sido që të jetë mos u trëmni, nuk është asgjë e keqe. Përshëndetje shenjë Luanit, mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Ku sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, ku nuk harroni që parashikimet janë të përgjithshme. Për parashikime personale më shkruani tek linku që keni në bio, për pyetje përgjigje gjatë ditë muajit mund të bëni një subscribe mujor, domethënë një abonim mujor ku keni mundësi të bëni pyetje të merrni përgjigje sa të doni. Dhe sigurisht kemi edhe parashikimet e muajit qershor që i gjeni në kanalin tim në YouTube. Ju të paktën i keni aty, shkoni dhe dëgjoni dhe informoni se çfarë ky muaj ka rezervuar dhe për ju. Atëherë, nis java me mendim nga persona shumë të rëndësishëm. Domethënë duket se këtu në realizimin e objektivave tuaja, të planifikimeve tuaja, duket se ka persona me peshë të madhe, të cilët ju ndihmojnë të arrini atje ku doni. Gjithashtu favorizojeni shumë në çështje që kanë lidhje me kredi, me pensione, me gjëra të tilla, domethënë, por nëse doni që të çoni përpara një objektivin tuaj, një punën tuaj, një çfarëdo lloj gjëje qoftë, duket se ndihma nuk ka për t'ju ndihmuar, sepse persona shumë të rëndësishëm, madje një person shumë i rëndësishëm me peshë shumë të madhe, ju ndihmon të zgjidhni çështje të rëndësishme dhe madhore nesër. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është ditë e lodhshme pune, rutine, vazhdoni me bodita situata, nuk dyshon asnjë gjë, ju vjen në majtë të hundës, kuptoni dhe vetë se sado që përpiqeni gjërat nuk po ecin atë drejtim që ju doni që të ecin, dhe këtu pastaj u lidh ideja se mbase ndoshta ka ardhur momenti të bëni vërtet ndryshime të mëdha në jetën tuaj, mos ndoshta e gjithë kjo është thjesht një ide, një rutinë me cilën jeni mësuar, por nëse do guxoni diçka tjetër do ju dilte më mirë. Po, dita e marsit do që të jetë është ditë pune, ditë rutine, ditë acarimi dhe acarimi deri atë pikë sa ju po filloni të mendoni se ndoshta ka ardhur momenti të bëni ndryshime vërtet të mëdha në jetën tuaj, qoftë në aspektin profesional, po dhe në atë personal. Po për çështje pune do mërziteni shumë ditën e marsit, ka mundësi që ju do t'i çoni gjëra diku dhe ato nuk shkojnë edhe kjo gjë ju zvarit. Përsa i përket ditës së mërkur,
Ditën e mërkurë çdo gjë shkon mirë. Ditën e mërkurë ato pak gjëra që nuk kishin ecur mirë, duket se rregullohen, ju rikuperoni në kohë dhe rikuperoni dhe përsa i përket ndjenjave dhe përsa i përket ekonomisë financave, po dhe përsa i përket problemeve në përgjithësi. Me thënë, çdo gjë duket se zgjidhet, ka një zgjidhje shumë të bukur dhe sjell lumturinë nga pas. Do të thënë, nuk ka rëndësi se çfarë ndodhi deri tani dhe nuk erdhi bukur, rëndësi ka që ato gjëra, ato probleme zgjidhen dhe çdo gjë shkon drejt realizimit të vet. Por që pret një lumturi shumë e madhe bashkë me zgjidhjen e këtyre situatave ditën e mërkurë. Përsa i përket ditës së enjte, fati juaj po ndryshon dhe vërtet mbase ndoshta do të merrni një drejtim ndryshe në jetën tuaj, një drejtim që as nuk ju shkonte ndërmend që do mund ta merrni ndonjëherë, pra duket se fati juaj po ndryshon 100%, nuk janë rrugë të cilat nuk i keni ecur përpara, janë drejtime të cilat nuk e kishit menduar se do i merrni më përpara, por sido që jetë ju sjellin goxha fitim dhe ekonomiko-financiar, por edhe fitim personal, do të thënë psikologjik, personal, por edhe moral. Kështu që ndryshime shumë të mëdha vinë jetën tuaj ditën e enjte, nisin dhe të kenë dhe një vazhdimësi shumë të gjerë prej andej në vazhdim. Përse i përket ditës së premte, ditën e premte do të merrni vendime të rëndësishme. Jeni një udhkryq dhe ju thret, sa thuash, e ardhmja dhe po ju thotë çfarë do bësh, këtu nuk mund të rish të mendohesh për tërë jetën, sepse nuk e ka. Këtu thjesht duhet të marrësh një vendim, se cilën rrugë do zgjedhësh. Është një vendim i cili është i vështirë, nuk është i lehtë për të marrë, ka dyzim dhe ka, sa thuash, dyshim brenda vetes së vet, por sado i vështirë që të jetë, duhet tani të pozicionoheni dhe të ndani mendjen se çfarë do bëni. Kjo punë apo ajo punë, ky person apo ai person. Ta zgjidh, do të thënë, këtu apo atje, sido që të jetë është një udhkryq ku ju vendoseni të pozicionoheni në lidhje me të. Përsa i përket ditës së shtunë, përballeni me hijet tuaja më të këqija, me anën tuaj më të errët. Është ajo shadow work që themi, përballen me hijet, me frikën, me pasigurinë, me inatin, me gjëra të tilla dhe keni mundësinë që të fitoni ju në fund. Do me thënë, nuk është asnjëherë kjo një punë e lehtë, as nuk është një ndërmarrje e lehtë, por në fund ja vlen. Ja vlen sepse vetëm duke u përballë me veten, vetëm duke qenë transparent me veten tonë, me gabimet tona, me disfatat tona, me të metat tona, vetëm atëherë kemi mundësi të korrigjojmë dhe ju këtë gjë e bëni ditën e shtunë. Dhe përsa i përket ditës së diel, sigurisht, po të bësh punë të tillë, gjithmonë pasoja do të jetë kjo, të shkëputësh marrëdhëniet me toksicitetin, të shpëtosh nga zinxhirët, si themi asaj, që të lidhin me toksicitetin, me frikën, me pasigurinë dhe me zakone që të vetme gjë që kanë për qëllim është të ulin, të sfumojnë, të shkatërrojnë. Kështu që qoftë ves, qoftë tundim, qoftë fiksim, qoftë negativitet, qoftë çfarë themi toksicitet, punoni të shtunën, fitoni të dielën dhe fitoni veten tuaj. Veten tuaj. Përshëndetje shenje Vigjëreshës, mirë se vini edhe një herë këtu në Zodiac Oracle. Këtu janë parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo javë fundja. T'ju uroj ja vetëm juve po ju uroj një javë të mbar dhe një muaj të mbar. Nuk e di pse më mori vrulli dhe mua dhe nuk ju urova për muaj të mbar, s'ju kam uruar, po rëndësi ka që vërtet të jetë një muaj i bukur për ju dhe i mbar. Për këtë gjë mund të më vizitoni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle për ta zbuluar se si muaj do të jetë për shenjën tuaj. Këtu mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme, parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Dhe gjithashtu duhet të thënë se nëse keni nevojë më tepër për pyetje përgjigje brenda muajit, ajo ju intereson më tepër, atëherë shumë mund të bëni një abonim mujor i cili ju mundëson pyetje përgjigje sikurse ju thash brenda muajit. Atëherë, si fillon java? Java fillon me gjithçka që duhet ta ndryshoni në jetën tuaj, që nuk ju shërben ashtu siç është, që duhet të marrë fund. Do me thënë këtu mbyllni një çështje të rëndësishme që duhet të ishte mbyllur prej kohësh, nuk më mbaj shumë gjata të letër sepse ma bllokon TikToku gjithmonë, është letra e arkivolit. Tregon çfarë? Tregon mbyllje, mbarim, përfundim të një situate, diçka që duhet të mbaroj në mënyrë të nisi diçka e re. Dhe vërtet kështu është, dhe po të shkoni në kanalin tim në YouTube atë të njëjtat gjëra do të dëgjoni.
E vërteta është se po jeni në një fazë ku gjithçka që do të marrë fund do të marrë fund në mënyrë të lindë diçka e re. Kjo mund të jetë fundi një marrëdhënie në çift që nuk i shërben më, kjo mund të jetë fundi një bashkëpunimi, fundi një epoke të vjetër që ku mendoni të ndryshe, silleshit ndryshe, por tani jeni rritur dhe gjërat kanë ndryshuar. Gjithashtu në kushte të caktuara që e premtojnë këtë gjë ose e mundësojnë këtë gjë, në qoftë se një person ka qenë duke vuajtur i juaj, i afërm i juaj ose në shoqërinë tuaj qoftë ky person, mund të merrni vesh aty nga fundi i ditës nesërme se mbaroi, aq ishte përfundoi dhe bashkë me të dhe vuajtjet e tija si person. Atëre, këtu përse i përket ditës së martë nuk kanë për t'ju munguar këshillat e vyera. Do me thënë, ke nevojë për këshilla, dikush u jep, ke nevojë për mbështetje, dikush ju mbështet. Dëgjojeni prindin tuaj, dëgjojeni një person që është më i madh se ju në moshë, ka qenë atje ku jeni, i ka ecur në atë rrugë ku ju po ecni, i di ato shtigje, ndaj dëgjojani fjalën, dëgjojani këshillën dhe nuk do gaboni. Pra, për çështje të rëndësishme që kërkojnë zgjidhje të rëndësishme, dëgjoni persona të cilët kanë më shumë eksperiencë ka ju, ose në qoftë se ju vetë keni kaluar situata të tilla dhe më përpara, atëherë dëgjoni intuitën tuaj sepse nuk keni për të gabuar. Pra, për sa i përket ditës së Mërkur, këtu çdo gjë që ka të bëjë me institucione ligjvënëse ose thjesht institucione administrative, domethënë, çdo gjë që ka të bëjë me zyra, administrat, duket se çështje të tilla zgjidhen, domethënë dhe zgjidhen përfundimisht. Nëse keni qenë në proces të një gjyqi, të një procesi gjyqësor dhe ligjor, edhe kjo gjë duket se merr një formë të prerë dhe ju shpëtoni më në fund, edhe nëse keni pas probleme në një marrëdhënie aktuale në çift dhe duhet të jepet një farë zgjidhje, atëherë këtu zgjidhja është përfundimtare. Ajo çka është e bukur dhe duhet të thënë në lidhje me këtë ditën e mërkurës se këtu zgjidhja është përfundimtare për çfarëdo gjë që vjen në formë një zgjidhje të një përfundimi, përmbarimi e me radhë. Do të thotë që nuk do të përjetoni më situata si ato që përjetuat deri më tani. Pra këtu vjen edhe premtimi se kjo ishte ere fundit, zgjidhet situata dhe ti nuk do kalosh më në përhyra të tilla. Por shikoj u lidh puna me zyra, me institucione ligjvënëse, administrative me radhë. Përse i përket ditës së enjte, ndani mendjen se çfarë doni të bëni me jetën tuaj. Pra vërtet do jepet mundësia të zgjidhni një çështje të rëndësishme dhe të fitoni ndoshta lirinë ose lirinë e veprimit, por dita e enjte direkt ju vjen me një detyrim ndaj vetes, ndaj të tjerëve, pra duhet të pozicionoheni, duhet të ndiqni drejtimin tuaj prej këtej në vazhdim edhe ju. Është një situatë të cilën askush nuk ju ndihmon, askush nuk mund t'ju japë mendim. Është diçka të cilën duhet ta zgjidhni vetë. Sido që të jetë, cilën do rrugë të zgjidhni, në të njëjtin drejtim do të çojë. Mjafton thjesht të merrni iniciativën. Çështja është tek iniciativa, ti një hapin. Pastaj aty përcaktohet komplet fati juaj. Prej këteje në vazhdim. Atëherë, përse i përket ditës së premte, ditën e premte është ditë bashkimi, ribashkimi, bëni pjesë e një komuniteti, mund të vendosni për një fejes bashkëtesë, martesë, është momenti ku integroheni në një shoqëri të re, në një ambient të ri, mund të jetë pune, mund të jetë një shoqëri e re diku jashtë shtetit që ose shkoni dhe jetoni, mund të jetë një lagje e re, të tilla gjëra, pra, por që ju mikpresin shumë dhe prej këtej në vazhdim kjo situatë do ju dalë me shumë fitim, me shumë, jo vetëm fitim, por dhe me shumë sukses dhe me shumë fat. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë rikrijoni realitetin tuaj si duke dashur veten, duke dashur të mirën e vetes tuaj, guxoni të vendosni qëllime të reja dhe të krijoni realitetin tuaj të ri. Pra është ditë tejet pozitive, tejet frymëzuese, tejet pozitive që ju të mund të krijoni një realitet të ri pikë së pari në mendjen tuaj dhe pastaj të mund ta shikoni dhe vërtet aty konkretisht. Përsa i përket pastaj ditës së diel, çfarë të themi? Shijoni të tashmen, sepse me sa duket këto ditët e fundit e shtunë, e premte, e shtunë, e diel, duket se ju japin mundësinë vërtet të merrni frym, vërtet të kuptoni se ku jeni, vërtet të stakoheni për një moment dhe të shijoni ato të cilat keni arritur deri më tani. Se ndonjëherë ju merr vrulli dhe harroni vërtet se çfarë keni arritur dhe më së tepër më harroni që keni krijuar ju. Kështu që ja keni për detyrë vetes, por edhe Perëndis atje lart që jeni këtu ku jeni dhe po jetoni kështu si po jetoni. Në liri, në paqe, në shëndet, në mirëqenie, se jo. Një ditë falënderimi pra ndaj vetes dhe universit.
Përshëndetje shenjë peshores dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, ku përkon me një muaj të ri, një muaj të mbar dhe një javë të mbar. T'ju uroj. Këtu ku jemi e din që parashikimet janë të përgjithshme. Për parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Nëse keni thjesht dëshirë pyetje përgjigje gjatë muajit, mund të bëni një abonim mujor ku keni mundësi të më bëni sa herë pyetje të doni dhe të merrni sa përgjigje të doni. Parashikimet e muajit ende nuk i keni në YouTube, do të jenë të mundësuara nesër, sepse nuk fare kohë, jam super, nuk kam kohë. Pra, nesër do i keni, ju apremtoj, por si do që t'jetë, do me thënë, mund të shikoni në përgjithësi se çfarë muaj ka rezervuar dhe ju kam përmendur aty brenda muajit, shenjën tuaj, mund të shkoni ta dëgjoni të paktën pjesërisht sa të keni gati parashikimet e plota, dhe çfarë paroj të them, nuk paroj të them ndonjë gjë, thjesht filloj direkt me parashikimin e javës. Pra, nesër dita shumë e bukur, dita nesër keni mundësi të mblidheni familjarisht dhe diskutoni rreth problemeve që keni, t'i zgjidhni ato, ju vetë do të ndjeni nevojën të rinj të qetësoni brenda mureve të banesës tuaj, nuk do doni të dilni, nuk do të jeni tepër social, përkundrazi do të keni ide të cilat doni ti maturoni vetë me veten tuaj dhe për këtë gjë do ju shërbej shumë mirë ambienti familjar, ambienti i banesës së shtëpisë tuaj. Tani nëse nesër vendosni edhe për një bashkëjetesë dhe ose për një prezantim familjesh, atëherë edhe kjo gjë e mundur është. Por që për çështje të tilla është më tepër dita e hënë. Përsa i përket ditës së martë, vendosni plane afatgjata, pra këtu po mendoni mirë e bukur se çfarë po filozofoni jetën tuaj, më saktë jetën tuaj, marrëdhëniet tuaja, të ardhmen tuaj dhe të gjitha këto ju çojnë drejt verës. Mirë po, t'ju them edhe diçka, nëse këtu planifikime që keni ndërmend, këto gjë që planifikoni kanë bazë, e kanë një bazë konkrete reale, atëherë besoni suksesi ka për qenë mos të i prekshëm për ju. Por në qoftë se kjo është thjesht një ndjesi, atëherë kam përshtypjen se thjesht do mbetet një ndjesi edhe kaq. Por shumë ndërimtar keni për qenë ditën e martë, çdo bisedë që do të bëni do të ketë lidhje me të ardhmen dhe me objektivat tuaja drejt së ardhmes, por uroj që të jenë thjesht jo ëndra me sy hapur, por thjesht jenë ëndra konkrete, okay? Domethënë të kenë një farë baze për tu realizuar. Atëherë përsa i përket ditës së martë, ditën e martë favorizohen shumë çështje që kanë lidhje me shëndetin tuaj, me stabilitetin tuaj ekonomiko-financiar, mirëqenien tuaj në vija të përgjithshme. Këtu, sido që të jetë gjëja e parë që do themi është arrini të rikuperoni me shëndetin tuaj, ose nëse keni pas shqetësime në lidhje me shëndetin tuaj, mundohuni që të fokusoni pak më tepër tek vetja, të kujdeseni pak më tepër për veten tuaj, nuk ka asgjë shqetësuese këtu, asgjë që t'u shqetësoj, thjesht, si ta thuash, duhet këtu kuptoni që dalë keni lënë veten pas dore dhe duhet të merreni pak dhe me veten tuaj. Tani, përsa i përket çështjeve madhore, ekonomi, financa, banesa, marrëdhënie në çift, mirëqenia, jeta në vija të përgjithshme, këtu gjërat po shkojnë drejt rikuperimit, drejt shërimit, drejt përmirësimit, ndaj edhe çdo gjë është mëse okay. Pra dita e mërkur ka të tilla tipare. Stabiliteti, reabiliteti e tilla me radhë. Përsa i përket ditës së enjte favorizohen shumë puna në grup, pasi bëhet fjalë fama, ju që jeni dhe operoni në për jetët sociale, duket se këtu nuk e di, keni fama juaj ka për tu ekzaltuar, do të bëni shumë të njohur në publik. Ju që jeni brenda botës së artit, duket se përmes bashkëpunimi ekzaltohet edhe për ju fama juaj, është një ditë ku mund të vendosni për një fejes, mund të vendosni për një bashkëtesë ose për një martesë dhe në përgjithësi është një ditë feste. Dhe nuk përjashtohet edhe mundësia që në një festë ku do shkoni të njihni personin e jetës tuaj, t'ua them edhe këtë gjë. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte është dita e së vërtetave. Thuajnë të vërtetat për atë çka janë. Ju keni mundësinë të thoni të vërtetën tuaj ashtu sikur se e mendoni dhe e kuptoni, por dhe të tjerët kanë po të njëjtën të drejtë si ju dhe nuk e dim këtu se kush ka më shumë të drejtë se kush. Sido që të jetë të drejta ato çka do thuajnë do të jenë vërtet të vërteta, të hidhura dhe të dimshme, por të vërteta. Dhe për këtë në vazhdim çdo gjë shifet për atë çka është dhe jo për atë çka mund të ishte apo mendohet se ishte. Përsa i përket tani ditës së shtunë, ditën e shtunë do të ndjeni pak të shkëputur nga bota e jashtme, të tërhequr nga bota e jashtme, do doni më tepër të rini veten, të kaloni pak kohë të maturoni mendimet tuaja,
të sistemoni det në kokën tuaj, çfarë doni të bëni prej këtej në vazhdim. Fundja nuk do të ndjeni dhe mirë në prezencën e të tjerëve, do të ndjeni pak të jo të vlerësuar ose të lënë pas dore, do keni dhe këtë lloj ndjesie, por ajo çka ndodh më tepër ditën e shtunë është se ju keni nevojë të tërhiqeni pak nga bota jashtë, ju keni nevojë të kaloni pak më tepër kohë me veten tuaj dhe ju keni nevojë të sistemoni pak mendimet tuaja dhe këtë gjë do të bëni pra. Për sa i përket ditës së diel, ditën e diel zjarr o zjarr dhe ecin para, do me thënë, këtu nuk keni të ndalur sepse vjet re një farë impulsi tek ju, i cili ju detyron të shkoni drejt së ardhmes, ju detyron të shikoni gjërat me objektivitet dhe me jo vetëm objektivitet, por dhe me një, sa thuash, optimizëm përsa i përket realizimit të gjërave, por që nuk ka për t'ju munguar iniciativa, nuk ka për t'ju munguar arroganca e mirë, jo e keqe. Kështu që ditën e diel keni mundësi të arrini çfarëdo gjë që doni të arrini, mjafton të jeni të vendosur dhe të mos të shkëputni syt nga objektivi juaj. Nëse puna ju lit me një luan, me një dash ose me një shigjetar, këta janë personat cilët ose ju japin vrull ose ju apresin vrullin, varet se si do silleni dhe ju, por nëse keni dhe ashendet në këto shenja, atëre zjarri ju ndihmon të ecni përpara dhe përfitoni sepse ju leverdis. Përshëndetje shenja Akrepi dhe mirë se vini këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo javë, edhe kësaj jave jemi po këtu për të parë tiparet e veçanta, momente ku do të bëni kujdes, e me radhë, pra, jemi këtu në mënyrë analitike si gjithmonë. Ndaj nuk harroni të bëni like, follow, share, ndaj nuk mërziteni se këtu janë parashikime të përgjithshme, sikurse ju them, nuk janë personale. Parashikime personale mund t'i gjeni ose mund t'i keni duke na shkruar tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Gjithashtu, nëse keni nevojë për pyetje përgjigje specifike, shumë mund të bëni një abonim ujor ku a jepni vetes mundësinë për një gjë të tillë, për më shumë pyetje dhe përgjigje, dhe sigurisht duhet të thënë se po është postuar muaji qershor, por shenja juaj do postohet nesër, për shkak të impenjimeve të shumta, nuk e kam aty. Sido që të jetë, mund ta vizitoni kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle dhe të informojeni mbi tiparet e përgjithshme të këtij muaji. Tani, nis java për ju me dëshpërim. Gjërat nuk po ju ecin siç doni ju, puna nuk po ju ecin siç doni ju, nuk jeni të kënaqur me jetën ashtu sikurse e keni. Gjërat, do të thënë, nesër do të ndjeni mizerje fare. Do të thënë, sikur asgjë nuk ju do, sikur fati nuk ju do, gjërat nuk ju ecin. Keni një pronë nuk po shitet, keni një punë nuk po shkon siç duhet, nuk jeni të famshëm sa duhet, do të thënë gjithçka ju ka fajin nesër, por mbi të gjitha ndjeni një farë dëshpërimi për faktin se punët nuk ju ecin ashtu sikurse ju i prisni, diçka ka ngecur, diçka nuk po funksionon siç duhet, nuk po merr drejtimin që donit ju, sido që tjetër është diçka e përkohshme, ndaj edhe nuk keni pse të mërziteni kaq shumë. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë ja ku jeni, aty ku menduat se ishit të ngecur dhe asgjë nuk realizoi dhe u bë çmëngjeti mua dhe pse jam kaq vetëm dhe pse jam kaq pandim dhe me radhë, ja ku jeni ditën e martë ku gjithë bota ju do, të gjithë ju duan, gjithë ju japin një ndihmë, të gjithë ju shtrinë dorën. Është një moment shumë i bukur ku kuptoni se nuk jeni vetëm, por keni dhe mbështetje shumë të rëndësishme nga persona që ju duan. Më në fund, shiko, zakonisht kjo është letra e finalizimit të përpjekjeve, e arritjeve të mëdha, dhe ka mundësi që shumë prej jush ditën e martë të ndjeni të realizuar në lidhje me një objektivin tuaj, të jenë pjesë e një komuniteti të ri, të filloni punë diku pra, në një ambient të ri, të përkisni një komunitet të ri përsa i përket një fejese, një bashkëtese, një diçkaje të tillë, domethënë aty ku mendoni se gjërat nuk ju ecin, duket se të martën çdo gjë duket se është e arritshme dhe çdo gjë është konkrete në jetën tuaj. Dhe nëse puna ju lidh me bashki dhe zyra të tilla, edhe këto zyrat me administrat, gjeni zgjidhje. Për sa i përket ditës së mërkurë, sigurisht ja ku jemi sukses edhe më i madh, pra dita e martë edhe dita e mërkurë janë ditë suksesi, janë ditë arritjesh, janë ditë të cilat arrini të realizoni qëllimet tuaja, të arrini objektivat tuaja dhe ne do ju themi thjesht urime, sepse s'kemi çfarë të themi tjetër dhe këto arritjet tuaja duket se do kenë goxha kozgjatje dhe goxha lumturi në plan afatgjat.
Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte jemi në po të njëjtën linjë, vetëm do të thosha ditën e enjte mos jini më të mirë nga ç'duhet, mos besoni të tjerët më shumë nga ç'duhet. Ditën e enjte keni mundësi të kuptoni se kush janë vërtet personat në jetën tuaj, kush janë personat konkret dhe kush janë ata që hiqen se janë të tillë. Kuptoni gjithashtu se mbase ndoshta me atë pastërtinë e shpirtit tuaj ke lejuar personat të caktuar të përfitojnë nga ju dhe këtë që nuk do e toleroni më, por sido që tjetër është një ditë e tillë, dita e enjte që ju tregon dhe juve se kush jeni, po tregon dhe se kush janë personat të caktuar në jetën tuaj dhe ju përballit me jetë vërtet çik të dhimbshme të tipit më kanë shfrytëzuar. Më thënë kanë shfrytëzuar mirësinë time, për kushtimin tim, e me radhë do i kuptoni këtë gjëra ditën e enjte, por që më mirë të zgjoni tani se sa të vazhdojnë këta njerëz të përfitojnë nga ju. Apo jo, si thoni. Tani përse i përket ditës së premte, dita e premte jemi ende në ishim. Tani, jemi, sepse nga data 20 në vazhdim kalojmë në solsticin e verës, domethënë bëhemi verë, jemi akoma pranë verë. Këtu çfarëdo lloj gjëje që po mbillni tani, këtu do të lulëzoj, sa thua ashtu keni mundësinë ditën e enjte të mbillni farat e një lidhjeje të re, pra mund të nisi një lidhje e re, një marrëdhënie e re, një bashkëpunim i ri, një ide juaj duket se lulëzon tani, jeta ju do, ose ta thuash fati ju do dhe ju sjell gjëra të bukura, është një fillim i ri në jetën tuaj dhe vjet re shumë bukur kjo gjë ditën e enjte dhe me persona që vinë në jetën tuaj, po dhe me mundësi që duket se ju çojnë drejt së ardhmes. Përsa i përket ditës së shtunë, aktivizoni intuitën tuaj dhe duket se i shikoni gjërat me shumë qartësi tani, do thënë e keni shumë të qartë dhe jemi në po të njëjtën linjë, kush janë personat që kanë qenë në jetën tuaj, çfarë u keni dhënë dhe çfarë keni marrë, kush ju ka dashur vërtet dhe kush thjesht ju ka shfrytëzuar, domethënë këtë gjëra e keni shumë të qarta ditën e shtunë dhe vërtet mund të ndjeni pak dhimbje, por në fund do thoni që edhe s'ka gjë, më mirë që e kuptova sesa të vazhdoj të isha në po të njëjtat ujëra. Dhe fundja këtu aktivizohet dhe vet intuita juaj dhe vet intelekti juaj dhe do ndryshoni, do bëjnë tamam akrepa pastaj. Përsa i përket ditës së diel, ja ku jemi. Mbase vërtet kanë përfituar njerëz nga ju, mbase me të vërtet ju kanë shfrytëzuar, por sido që të jetë, e keni dhe ju një shpirt aty që ju mbron, e keni dhe ju një ëngjëll mbrojtës, edhe sa që keni nevojë për të, aty e gjeni. Dhe këtë që ta shikoni ditën e diel, shumë shpesh do emocionoheni së tepërmi nga kjo gjë, shumë shpesh do të shokoheni, sepse kjo gjë do i dalë shumë para syve, kam seriozisht. Dhe të do kuptoni se po keni fat, keni shumë fat edhe do dini dhe se kush, do merrni vesh dhe se kush janë këta shpirtra, si them unë, ose kush janë këta ëngjëjt tuaj mbrojtës. Mund të jenë thjesht persona në këtë jetë, por edhe mund të jenë persona që nuk janë më në këtë jetë, por ose i përkasin tjetër lloj realiteti, por sido që të jetë janë dashamirës kundrejt jush dhe duan gjithmonë të mirën tuaj dhe ju mbrojnë shumë në momente decisive dhe të vështira. Përshëndetje shenjë shigjetari dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, ku javë e re dhe muaj i ri, të dyja të reja dhe çfarë themi, domethënë uroj të jenë sa më të mbara dhe të na sjellin gjëra sa më të bukura. Kështu që nuk do e gjeni dot parashikimin e muajit për shenjën tuaj në YouTube sepse ende nuk është postuar, nesër do postohet. Por po është një muaj pozitiv në vija të përgjithshme, nuk mund të them që është negativ. Të paktën për pjesën më të madhe prej jush. Dhe po, këtu jemi në parashikime të përgjithshme, nuk kemi parashikime personale, këtë gjë e dini. Për parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Gjithashtu keni mundësinë e abonimit mujor për të më bërë pyetje dhe për të marrë përgjigje sa herë të doni brenda muajit. Dhe çfarë të them tjetër, çfarë rrova pa thënë, nuk e di se çfarë do thosha më, sido që të jetë nisim me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Kujdes me shëndetin që nesër e në vazhdim. Pra nesër mund të ndjeni pak si paqejf ose mund të gdhieni jo dhe aq mirë, por çdo që tjetër është diçka e përkokshme. Pra nesër keni nevojë të kujdeseni për veten tuaj ose keni nevojë të kujdeseni për një personin tuaj të afërm që mbase ndoshta do ketë nevojë për vëmendjen tuaj, çdo që tjetër nesër është ditë e tillë. Ditë shëndeti me probleme. Pjesa më e madhe, mos o zot kam edhe një ashtu nejse. Sido që të jetë, domethënë, çështja është e tillë, çfarë ti bëjmë tani, nesër kështu gdhiemi. Pjesa më e madhe prej nesh, nuk do ndjehemi edhe aq mirë, por është e përkohshme, është shumë e përkohshme. Thjesht nesër le të themi. Përsa i përket tani ditës së martë, ditën e martë favorizohen shumë pasioni, ndjenjat, njohjet e reja. Kështu që ju jeni vetëm mundoni të përfitoni nga dita e martë, sepse ka shumë mundësi që të
krijoni një lidhje të re, e cila vërtet do i fali shumë pasion, shumë intensitet, shumë do ndjeni gjallë vërtet dhe duhet ta shijoni. Ju tani që keni nisur një lidhje të re, do jeni në të njëjtën linjë, domethënë vazhdon kjo lidhje dhe po ecën, por nuk mund të themi se do ketë apo jo kozgjatje. Por momentet që po kaloni me këtë person që ka hyrë apo do të vi në jetën tuaj ditën e martë janë të papërsëritshme. Kështu që shijojeni se çdo momente është jeta apo jo. Kështu që po, bëhemi tani në ditën e mërkur. Tani për ju që nuk jeni vetëm, për ju që keni pas një lidhje në distancë, për ju që keni pritur një person shumë gjatë të kthehet, të vi, domethënë t'ju kërkoj dorën si bie, t'ju propozoj, atëherë kjo gjë ndodh pikërisht ditën e mërkur. Për ju tani që keni qenë në pritje të një punësimi, të një zgjedhje të një problemi pune, të një premtimi që ishte dhënë përsëri për çështje pune, për çështje arritjesh, për çështje, ku dëgjon, kërkesash objektivash, këto gjëra janë të mundura ditën e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte keni shumë ndim nga fati vet, fakti do ju bëhet shoku juaj më i mirë dhe ju keni këtë që nuk ju mungon, por si ta thuash keni edhe shumë fat nga persona që u mbështesin në vija të përgjithshme. Tani nëse ditën e enjte vjen tregtimi një personi nga e kaluara, i penduar, që ta falni, e merat, vërtet është penduar, pastaj se çfarë do bëni me të është punë për ju, por zgjidhjen e problemeve madhore atje ku nuk arrini dot vetë ti zgjidhni, nuk ka për t'ju munguar ditën e enjte ndihma e personave të rëndësishëm që vërtet ju bëjnë punë. Përsa i përket tani ditës së premte bien maskat, çdo gjë thuhet për atë çka është, do të thënë përballeni me të vërtetën për atë çka është, dhe ju do i thoni shumë të vërtetë ashtu siç janë, por dhe të tjerë kanë gjëra për t'ju thënë. Fundja, ama jo çka më pëlqen tek ju është fakti që ju të parë do të ndërmerrni iniciativën të rrezoni maskat. Dhe ju të parë do dini përballë të tjerë do thoni e di çfarë, nuk dua të shtire më, u lodha, e kupton, nuk jam vetvetja, nuk më intereson më asnjë gjë, dua thjesht të jem vetvetja dhe për të qenë vetvetja sakrifikoj çfarëdo gjëje. Kështu që këtu bien maskat, të vërteta thuajnë për ato çka janë dhe demaskoheni ju në sy të tjerëve, por dhe të tjerët arrin demaskohen përmes jush. Ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë është ditë ribashkimi, është dita ku nuk është thjesht një ribashkim me një person që ishte në të kaluarën tuaj tani kthehet dhe keni përsëri këtë mundësi për mos t'u ndarë më, por vjet re edhe se këtu zakonisht flasim për ja, ku kemi domethënë lidhje shpirti, atëherë i bie që ka mundësi të takojmë shpirtin ton binjak, një person me të cilin shpirti ynë me të është i lidhur, e me radhë. Është ditë ribashkimi, ditë ku rigjejmë fatin ton në këtë jetë e kështu me radhë. Ju që jeni vetëm gjeni shpirtin tuaj binjak, ju që jeni me dikë zbuloni se dita ditës edhe më shumë zbuloni se ky është personi i jetës tuaj dhe nëse keni pas probleme do të rikuperoni në këto probleme. Përsa i përket ditës së diel, nëse nuk i pëlqen diçka në realitetin tuaj ditën e diel, kuptoni se kshu jeni ju vetë për së brendshmi. Do të thotë që ajo çka nuk ju pëlqen është mënyra se si ju jeni nga brenda. Nuk i pëlqen realiteti, ashtu jeni ju vetë brenda vetes tuaj. Kështu që në mënyrë që të ndryshoni realitetin, do të ndryshoni veten tuaj, në mënyrë se si e shikoni jetën, në mënyrë se si doni ta projektoni jetën tuaj. Ndryshoni realitetin në bazë asaj çka realisht jeni dhe përjetoni dhe ndjeni. E keni vetë ju në dorë të ardhmen tuaj. Ashtu sikurse ju e imagjinoni, ashtu ajo projektohet. Nëse ju pëlqen, hajde. Puna shpejt ta ndryshojmë. Në dorë e keni. Përshëndetje shenjë Briciapi dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo javë dhe kësaj jave ja ku jemi, me një javë të mbar, uroj me një muaj të ri, që uroj të jetë ky i mbar. Parashikimet e muajit nuk do i gjeni dot sot, nuk do i keni disponueshme sot në YouTube, do i keni nesër. Por sado që të jetë aty keni të postuar muajt, i pari dhe përgjithshme të muajit, mund të shkoni ti dëgjoni nëse keni dëshirë, bëni subscribe, aktivizoni zilen, të paktën të njoftoheni nesër kur të hidhen dhe postimet për shenjën tuaj. Këtu parashikimet janë të përgjithshme dhe ju këtë gjë e dini. Për parashikime personale mos nguroni të më shkruani tek linku që keni në bio. Gjithashtu keni mundësinë e një abonimi mujor përmes ti përfitoni në pyetje përgjigje gjatë gjithë muajit. Dhe këto dhe nisi me parashikimin e javës për shenjën tuaj. Okej, ditën e hënë duket se ndjeni të
ke pas kur ndjesh i varfër në shpirt, kur e para një nuk jeni të kënaqur me ekonominë dhe me financat tuaja dhe po ndjeni se nuk po ja dilni mirë, jeni madje nën zero dhe kjo gjë po ju shqetëson jashtëmase shumë. Pra, nesër është ditë shqetësimi për sa i përket ekonomisë dhe financave. Do ndjeni çik mizerje për sa i përket kësaj pjese. Nga ana tjetër, nëse nuk ju mungojnë ekonomia dhe financat se ju të gjithë jeni në një thes, atëherë do ndjeni shumë bosh për brenda. Do ndjeni se jeni shumë të varfër, mund të keni gjithçka, por në shpirt jeni të varfër. Pra, sido që të jetë, si ta marrin nga aspekti fizik, do me thënë i monetar, si ta marrin në aspektin e ndjenjave, duket se këtu diçka ju mungon dhe nuk jeni të plotësuar dhe në jetën tuaj dhe këtë gjë do ta keni shumë të teksuar si ndjesi nesër. Dita e unë do i thosha evitoni shpenzimet 1 dhe evitoni investimet 2, sepse me të vërtetë dhe nëse nuk jeni të varfër, mund të arrini të shkatërroni të gjitha. Tani, me që fola jeni të varfër ditën e hënë, pa shikoni ditën e martë, duket se Perëndia i dëgjon lutjet tuaja dhe vjen dhe ju sjell një person i cili ju jep diçka. Do të thënë shtojnë të ardhurat ditën e martë. Të hënën ndjeni pa para, të martën jeni me para, vjen dikush dhe ju ndihmon të merrni veten, nuk po themi sa thuash ju fal gradaçelat, po sido që të jetë, ju ndihmon të dilni nga situata, sido që të jetë të ardhurat që shtohen në portofolin tuaj ditën e martë, madje nuk i prisni. Përsa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë, ajo çka duhet të merrte fund mori fund, nuk keni pse vajtoni më, nuk keni pse u mbisni më kohë në gjëra që kanë kaluar dhe që nuk mund të kthehen më në jetën tuaj. Këtu mblidhni mendje dhe turp e kokës dhe vazhdoni përpara. Pra dita e mërkurë është një ditë reflektimi, është një ditë ku kuptoni se uroj të pak të kuptoni se ajo çka ishte nuk kthehet më dhe boll vajtuat për atë gjë. Tani momenti është thjesht të ecni përpara dhe aty të keni dhe fitore të mëdha. Tani unë nuk e di nëse dikush largohet nga jeta juaj ose dëgjoni për vdekjen e dikujt ditën e mërkurë, por nëse do të jetë kështu, atëre si ta thuash, është rasti ku personi vuajti shumë dhe më në fund shpëtoi nga vuajtjet e veta. Përsa i përket tani ditës së enjte, ditën e enjte është dita e, sa thua, angazhimeve të mëdha, shumë trysni në punë njerë, shumë trysni në punë, shumë trysni në familje, doni të bëni gjitha gjërat njëkohësisht, shumë ngarkesë në përgjithësi ditën e mërkurë, por në fund ju del me fitore çdo gjë, pavarësisht do të lodheni, pavarësisht do të strapacoheni, pavarësisht do të ndjeni shumë trysnuar për t'i arritur të gjitha, në fund do i arrini të gjitha dhe do të dalë çdo gjë me shumë fitore dhe shumë sukses. Tani, në qoftë se keni një çështje ligjore, gjyqësore, administrative për ta zgjidhur ajo që zgjidhet, pavarësisht problematikave që do të keni pas ta zgjidhni këtë gjë, në një marrëdhënie në çift kuptoni se nuk mund të sakrifikoheni ju gjithë kohës, por duhet tjetri të bëj pjesën e vet. Çdo fjalët pas shumë lodhjeve ditën e dhe mundimeve ditën e enjte, arrin të keni sukses në përpjekjet tuaja në çfarëdo gjë me cilën do të angazhoheni brenda asaj dite, me punë, me financa, me shtëpinë, me fëmijët, me të gjitha këto së bashku, me një çështje që ka të bëjë me autoritetet e shtetit, me shtetin vet, me institucionet shtetërore, zgjidhen të gjitha gjërat zgjidhen pas një lodhje strapacimi, po zgjidhen. Atëherë, përsa i përket ditës së premte, ditën e premte mundoni ju lutem shumë të evitoni çfarëdo gjë që ju nuk ju lë të zhvilloheni ose ta thuash ju sfumon, okay, ose ju bllokon. Kështu që mirë do ishte çfarëdo gjë që nxjerr në pa aspektin tuaj më të keq, më negativ, ju bllokon, nuk ju lë të ecni përpara, nuk ju lë të zhvilloheni, përkundrazi ju stopon aty, mundoni ta evitoni përballjen me një individ të caktuar nëse është i tillë, mundoni të mos përfshirni në situata nëse janë të tilla, thjesht mundoni të marrni distancën tuaj. Përsa i përket ditës së shtunë, e dini shumë mirë se çfarë vlerash keni, e dini shumë mirë se sa vlen lëkura juaj dhe keni pritshmëri të larta dhe nuk do të tërhiqeni. Do thënë, edhe sikur t'ju vi një propozim shumë i mirë, nëse do mendoni se nuk është mbi ato vlerat tuaja, atëherë nuk do e pranoni. Pra, le të themi që ditën e shtunë nuk do bëni kompromise për asgjë më pak se sa ato çka realisht meritoni të keni në jetë. Përsa i përket ditës së diel pastaj, ditën e diel vjen diçka e papritur, vjen një situatë konfliktuale apo vjen një situatë si rufe në qiell të hapur, çfarëdo gjë qoftë, është një situatë që vërtet rondit, vërtet shokon, por duhet të ndodhi në mënyrë që të kemi zhvillime
të mëtejshme më të mira. Pra çfarëdo gjë që mund të vinë ditën e diel në jetën tuaj dhe ka një natyrë të tillë, ka arsye pse. Dhe lëreni thjesht të ndodhi, mos e ndaloni. Të shikojmë se ku do dali. Nuk do dali për keq, për mirë do dali, frikë mos keni. As pak frikë mos keni, madje çdo gjë bëhet për më mirë dhe për më keq. Përshëndetje shenjë ujori dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Këto parashikime këtu gjithmonë janë të përgjithshme, ju e dini shumë këtë gjë, nuk janë personale. Për parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio dhe të rezervoni takimin tuaj në privat. Gjithashtu për më shumë pyetje, përgjigje mund të kryeni një abonim mujor dhe kjo gjua mundëson këtë gjë që ju thash. Këtu like, follow, share, në kanalin tim në YouTube janë postuar parashikimet e muajit, por nuk janë ende postuar parashikimet për shenjën tuaj për shkak të impenjimeve të mëdha të shumta. Nesër do të jetë e mundur kjo gjë. Sidoqë të jetë, mos harroni të bëni subscribe, mos harroni të bëni like dhe të aktivizoni zilën që kur të idhen postimet të mund t'i dëgjoni, të informoheni në lidhje me shenjën tuaj edhe aty. Atëre, kjo javë, o njerëz, dhe muaj të mbarë, se nuk e kam thënë, nuk e kam uruar, aq e zënë kam qenë sa të më falni. Sidoqë të jetë, do me thënë, kjo javë nis me gjyq, çështje ligjore, gjyqësore që marrin një farë drejtimin të dur, nuk e din nëse jeni në proces divorci, por duket se zgjidhet kjo çështje më në fund. Ju që nuk jeni në çështje të tilla, duket se do keni një debat nesër dhe bëni kujdes. Do jeni në atë çështje imja, çështje jotja, kush je ti, kush jam unë. Cikale të themi që për çfarëdo gjë që ju sjell në një situatë konfliktuale nesër, vërtet që toret e zërit do të ngrihen dhe mund të arrini dhe pak në ekstrem, por në fund arrihet edhe kompromisi dhe arrihet edhe zgjidhja. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë shumë prej jush mund të vendosin të bashkëjetojnë, mund të vendosin të martojnë ose të fejojnë të caktojnë datën e diçka të tillë. Sapo mund të jeni martuar dhe po shihoni martesën tuaj, disa prej jush pse jo, se mund të jetë një ditë shumë e rëndësishme dhe shumë e favorshme për të lidhur një bashkëpunim të ri, një ortakëri të re, e cila do zgjasë shumë në kohë. Në përgjithësi është një ditë stabiliteti, është një ditë premtimesh që mbahen dhe është një ditë ku personat që vinë në jetën tuaj janë të vërtet, janë real dhe nuk janë gënjeshtra. Atëherë, për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, një lajmërim pune, një zgjidhje e një çështje, një problemi, një çfarëdo gjë qoftë që ju e prisni në formën e një lajmi, të një komunikimi, atëherë ja ku e keni, vjen dhe mbart atë pikërisht mesazh që ju kërkoni që të kishte, një sqarim, një vazhdim më tej, një rikthim ku sheshohen gjërat, peshohen gjërat dhe marrim një farë drejtimi, një kontratë pune, një çfarëdo gjë qoftë, është këtu dhe është e juaj. Afirmoseni dhe bëni tuajën tamam. Për sa i përket ditës së enjte, është ditë ku më tepër favorizon çështje familjare, çështje prona, çështje banesash, një shpërngulje, një blerje, një shitje banese, një shfrytëzim i banese që keni. Çfarëdo gjë që ka të bëjë me çështje të tilla, një çështje trashëgimie, çfarëdo gjë që ka të bëjë me çështje të tilla, duket se ju ecën për mirë, duket se zgjidhet nëse keni pas probleme dhe nuk e zgjidhni dot dhe ecni shumë mirë, pastaj prej këtej në vazhdime të ardhmen tuaj. Po që po, dita e enjte këto lloj tiparesh mbart, të një banese, të një çështje ekonomike, të një çështje familjare, të një prone që zgjidhet, të një trashëgimie e merr të shpërnguljeje, gjëra të tilla, pra shit blerje dhe gjëra të tilla që favorizojnë jashtë shumë dhe të cilat u sjellin fitim dhe vjetrej një farë stabiliteti. Pra, me ato çka do arrini të realizoni ditën e apo të zgjidhni si çështje ditën e enjte, duket se dhe stabilizoheni dhe arrit një farë miqënie, një farë prosperiteti prej këtej në vazhdim. Përsa i përket ditës së, po pra, prosperiteti, sikur se thash, strukturë. Përsa i përket ditës së premte, edhe më tepër strukturat vendosen dhe janë të forta, edhe më tepër premtimet janë për një të ardhme më solide, më të prekshme, më të realizueshme në gjëra që doni të realizoni. Pra, po formohet realiteti juaj ditën e premte dhe është një realitet i fortë, një realitet solid, një realitet me themele të forta ku çfarëdo gjë që po ndërtoni duket se do ketë edhe vazhdimsi, po dhe shumë sukses. Përsa i përket ditës së shtunë, nuk e di, kjo është totalisht kohë për ta menduar dhe jo më pastaj për ta marrë seriozisht. Nuk keni pse mendoni për humbjet tuaja, nuk keni pse mendoni për disfatat tuaja, nuk keni pse mendoni për gabimet tuaja.
jo të paktën deri aty sa ta ktheni në faj. Me thënë sa ta manipuloni veten tuaj, ta bini vete se është faji juaj, se jeni të pafalshëm apo gjëra të tilla, jo. Mos e manipuloni veten deri në atë farë pike, deri në atë farë sa thuash farë feje, sepse nuk është e drejtë. Përsa i përket pastaj ditës së diell më pëlqen. Këtu nëse ende nuk e keni gjetur shpirtin tuaj binjakja ku e keni, nëse e keni gjetur e rizbuloni. Do të thotë është dita e shpirtit, është dita e shpirtit, e zjarrit që diel në shpirt, e gjërave që janë të vërteta, që janë konkrete, që janë o zoti masa shumë janë për të jetuar, do jetoni. Çdo gjë është dita ku jetoni dhe merrni frymë sërish. Dhe po, është e tillë sikur se thash, sepse kjo karakteristikë ka dita e diel, shumë prej jush që nuk e keni një person në jetën tuaj, ka mundësi të takoni person në jetës tuaj, por shumë edhe mund të kuptoni se nëse nuk e doni veten, nëse nuk jeni në përputhshmëri totale me veten tuaj, asgjë nuk mund të arrihet. Kështu që favorizoni së tepërmi marrëdhëniet në çift, por edhe gjëra të tjera sikurse ju thash, dita e diel. Përshëndetje shenjë peshqve dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Parashikime këto të cilat sigurisht i kemi të përjavshme apo jo. Edhe kësaj jave pra do bëjmë po të njëjtën punë, do shikojmë, do analizojmë javën për shenjën tuaj, një javë e cila vjen brenda një muaji të ri dhe t'ju uroj një muaj të mbar, gjithashtu. Nuk harroni që këto parashikime të përgjithshme, parashikimet personale i siguroni duke më shkruar në linkun që keni në bio, duke lënë takimin tuaj në privat. Keni gjithashtu mundësinë të bëni një abonim mujor ku brenda një muaji keni mundësi të bëni pyetje dhe merrni përgjigje sa të doni. Parashikimet e muajit janë postuar në YouTube Zodiac Oracle, të përgjithshmet e muajit, specifiket e muajit për shenjën tuaj gati do të jenë aty nesër, ndaj edhe bëni subscribe dhe mos harroni të aktivizoni zilen që të jeni në kohë reale aty kur të hidhet postimi për shenjën tuaj. Në vjet të përgjithshme themi që është një muaj pozitiv. Ky edhe për ju. Tani, përsa i përket të javës, java nis me sigurisht jo me udhkryq, nuk është udhkryq ky është thjesht një moment ku pavarësisht se çfarë arrihet përmes një bisedimi, përmes një ndarje mendje, përmes një çfarë thua tani, premtimi çfarë do gjë qoftë, bëhet kjo ditën e premte, e hënë, tutje vajtam të premten direkt. Atëherë këtu çfarë vjet re që kjo gjë që ju po nisni ditën e hënë nesër, do diskutoni rreth kësaj gjëje që ka lidhje me të ardhmen, mund të jetë një çështje punësimi, mund të jetë një çështje një zgjidhje së një situate në ambientin e punës, mund të jetë një çështje brenda martese ose brenda bashkëtese ose brenda marrëdhënieve tuaja në vjet të përgjithshme. Gjithë kjo do edhe 2 muaj gjysmë akoma kohë që të zgjidhet. Po sigurisht që zgjidhet dhe po sigurisht që arrihet përfundimi, por nesër kuptoni se në këtë rrugë që keni nisur, përfundimi vjen pas 2 muajsh e 2 javësh e gjysmë, por në fakt shtrihet çike edhe më gjerë, më thënë brenda 2 javësh e gjysmë ose 2 muajsh e gjysmë. Do qëndroj tek e fundit, që të jam tamam me sakt, 2 muaj e gjysmë do ajo gjë që do diskutoni nesër, çfarë do gjë e qoftë që të zgjidhet ose të realizohet. Ama ka zgjidhje dhe edhe realizohet. Kjo është ajo që mund t'ju them me siguri. Përsa i përket ditës së martë, ditën e martë ja ku jeni, më në fund ju buzëqesh dhe juve fati, ndryshon përditshmëria juaj, të ardhurat shtohen, ndjeni më mirë me gjithçka keni arritur deri tani, jeta apo ju buzëqesh, do të jetë edhe ju këtë për këtë kishit nevojë apo jo. Kështu që prej këtej në vazhdim le të themi që përditshmëria juaj është e qetë, nuk do keni probleme të mëdha dhe shqetësime të mëdha, vjen në re përmirësime në ekonomi dhe në financa dhe jo vetëm këtu, po edhe në marrëdhëniet tuaja në çift dhe në profesionin tuaj, kështu që çdo gjë që doni të arrini duket se arrihet pra prej këtej në vazhdim. Përsa i përket ditës së mërkur, keni mundësinë të realizoni një ëndër tuaj shumë të madhe. Domethënë është vazhdimësia e ditës së martë. Edhe këtu ëndrat bën realitet, të mërkurën ëndrat bën realitet. Çfarë do lloj ëndre keni pas dhe doni ta realizoni, duket se realizohet, por është dhe një ditë shumë e madhe dhe e lartë frymëzimi, ku ju sidomos jeni artista, mund të përfitoni dhe të keni zhvillime shumë të rëndësishme dhe famë shumë të madhe. Fundja, sido që të jetë, dita e mërkurë është dita ku finalizohen përpjekjet dhe arrihet rezultati, ndaj edhe mundoni ta shijoni. Përsa i përket ditës së enjte, këtu fillojnë dhe ndryshojnë pak gjërat, këtu s'ta thuash përsëri vjen re disa situata që nuk ju pëlqejnë dhe që ende si keni zgjedhur dhe sa që shfaqen
ju bëjnë të ndjeni si gjithmonë, do me thënë, ju bën të ndjeni si në momentin e parë kur u krijua situata. Mund të jetë një debat që lind brenda familjes, mund të jetë një debat që lind në çift, mund të jenë probleme ekonomiko-financiare, çfarëdo gjë qoftë, mund të jetë një problem shëndetësor, okay, që sa që kthehet ju bën të ndjeni sikur jeni në zero. Shiko, kjo situatë po aq shpejt sa shfaqet, aq dhe shpejt do të zhduket, do të iki, do të largohet, por çështja është tek gëzimi, të kuptuarit se sa akoma, mos ndoshta duhet të ndryshoj diçka, mos ndoshta po toleroni shumë, mos ndoshta nuk i keni zgjidhur çështën siç duhet, ndoshta nuk i keni biseduar gjërat siç duhet, dhe sa që ju mendoni se ja dolët, duhet të ndodhe situata të tilla që ju të kuptoni se asgjë s'ka ndryshuar. Nuk e di, kjo që për këtë gjë bëhet realisht, por do ta përjetoni më tepër ditën e enjte. Përsa i përket ditës së premte, dedikoja në ditën e premte vetes tuaj, dilni, argëtoni, shijoni çka keni për të shijuar, jepni mundësi vetes tuaj të relaksohet, shkoni, nuk e di, në një spa, shkoni në një masazh, shkoni, nuk e di, shkoni kudo, shkoni diku dhe thjesht merrni me veten tuaj. Keni nevojë ditën e premte t'ja dedikoni vetes tuaj dhe kujdesen ndaj vetes tuaj. Përsa i përket ditës së shtunë, po keni nevojë të izoloheni, të rriqeni nga bota jashtme, të vini në një radhë mendimet tuaja, të shikoni se çfarë do bëni prej këtij në vazhdim, por edhe gjeni zgjidhje në probleme të rëndësishme, probleme të mëdha, dhe janë zgjidhje afatgjata këto, por po, në përgjithësi vjet re një farë izolimi, një farë dëshire për të tërhequr nga bota jashtme dhe për të thjesht qartësuar mendimet tuaja dhe për të parë se çfarë do bëni prej këtij në vazhdim me ato probleme që kanë mbetur pa zgjidhur, ose thjesht me planifikime që keni ndjen të ardhmen. Dhe përsa i përket të dielës, duke qenë se e keni bërë këtë punë me veten tuaj dhe i keni qartësuar mendimet tuaja, ndjeni më të fortë, më vital, më të shëndetshëm dhe më gati se kur për të të thuash korrur sukses dhe për të fituar një post dhe ju në të ardhmen tuaj. Kështu që sido që të jetë, është ditë fuqizimi, është ditë vitaliteti, është një ditë që ju bën të kuptoni se kush jeni, çfarë force keni dhe se gjithçka mund të arrihet nëse ke besim në veten tënde, por mbi të gjitha nëse e do veten. Shumë bukur do të ndjeni ditën e diel dhe është një moment zgjimi, është moment ku në fund kuptoni se forcën e mbartni ju në duart tuaja dhe çdo gjë bëhet nëse vërtet mendon dhe beson tek ajo gjë se mund të bëhet dhe mund të realizohet.